Mirë, jemi përsëri së bashku, do ndalemi të flasim në fakt për gjithçka ndodhi seancën e sot me plenare, aty ku u diskutua ose më saktë u miratuan një pjesë e ligjeve ku mjaftojnë vetëm votat e majorancës, teksa ligji për amnistinë penale nuk u miratua ditën e sot, me kjo si pasojë mungesës së votave të opozitës. Është një ligj që nuk kalohet dot pa votat edhe të tyre. Një, po themi jo, nga ana e Lulzim Bashës ditën e djeshme, në konferencë ku e bëri të qartë që nuk do të ishte fare prezent, dhe një jo tjetër e Gazmend Bardhit dhe grupimit të tij, ku gjithashtu e bëri me dije se nuk do të ishte dakord këtij ligji për amnistinë penale, ku sipas të dyve, pavarësisht se janë të përçarë në këtë ide, ishin së bashku, po bëhej gjithçka për të ndihmuar të gjithë zyrtarët e korruptuar. Kjo ka qenë pak a shumë ideja e të dyve, qoftë Bashës, qoftë zotit Gazmend Bardhi ditën e djeshme, dhe duket se i qëndruan fort aty mendimi edhe sot, duke qenë se diçka e tillë nuk ndodhi rreth amnistisë penale. Por ajo që ndodhi ishte ligji për zonat e mbrojtura, diçka që solli reagimin e menjëhershëm të Bashkimit Evropian dhe të kryeministit Rama, i cili çuditërisht pas atij reagimi të Bashkimit Evropian tha se është 100% dakord me ta, edhe pse ligji në fakt kaloi. Jam në studio me Gert Bogdanin dhe Indrit Sefën. Faleminderit shumë që jeni me mua. Faleminderit juve. E para, dua t'ju pyes fillimisht për reagimin e Bashkimit Evropian, i cili ishte i menjëhershëm pas votimit që u bë në parlament, se sa e mundur ishte, më ndihmoni pak dhe me reagimin e BE-s në një pikë të caktuar atje, shprehnin pak në mënyrë diplomatike, siç e kanë zakon, pak kënaqësinë e tyre. Gert, thuhet në kuadrin e negociatave të antarësimit, miratimi i ligjeve mbi çështjet që mbulohen nga legjislacioni BE-s, që është një i tillë ky, presupozon diçka që nuk u bë, konsultim publik të mirëfillt dhe gjithëpërfshirës, si dhe një proces të parashikueshëm dhe transparent. Gjua është pa diskutim diplomatike, por është shumë e drejtë për drejtë në këtë rast, dhe fakti që reagimi ishte i menjëhershëm tregon se sa i rëndësishëm kjo çështje është për Bashkimin Evropian. Pra, qoftë për qeverinë shqiptare nuk është aq e rëndësishme dhe është thjesht si një kafshat tjetër që ti haj Shqipërisë apo interesat e shqiptarëve për interesat e një grupi të vogël oligarkësh apo partner strategjik në të ardhmen, duke shkatruar ambientin dhe mjedisin shqiptar, pra nuk e intereson kjo gjë le të themi për në kundërshtim për interesat dhe përfitimet ekonomike, pra nuk e vrasin mendin fare se sa shumë dëmtohet Shqipëria, vrasin mendin vetëm se çfarë përfitojnë. Bashkimit Evropian kjo gjë i intereson, sidomos në kuadrin që jemi duke avancuar në procesin e integrimit evropian. Dhe unë besoj që kjo do jetë një ligj që do rrëzohet nga Bashkimi Evropian në një moment të dytë kur ne të jemi akoma më pranë, do jetë një ligj që do ndryshoj dhe duhet ndryshoj në të ardhmen. Problemi është sa dëm do bëhet deri atëherë, sepse nëse shohim këtë qeveri apo këtë administratë, e cila nuk shet dot 7 katë pa leje që i kanë sheshin Skënderbej përballë zyrës kryetarit bashkisë, si do jetë e aftë ruaj zonat e mbrojtura që janë me kilometra larg zyrave të qeverisë. Pra, në këtë sens, qeveria, bashkia, institucionet e administratës kanë pa aftësin për të ruajtur ambientin. Zyrtarizoj këtë dhe me ligj pastaj, kjo është një babzi. Shiko, problemi që thonë ekspertët, nuk po them politika apo opozita, po ekspertët për ligjin e zonave të mbrojtura sot thonë që problemi është ky. Ligji i qeverisë lejon tjetërsimin e zonave të mbrojtura dhe ligji legjitimon të gjitha ndërtimet dhe ndërhyrjet e paligjshme. Ky projekt i hap rrugë miratimit të çfarëdo lloji investimi të ashtu quajtur strategjik në zemër të zonave të mbrojtura. Pikrishpa, dhe 20% dhe kësaj i shkon bashkive të çdo vendi. Pikërisht. Pavarësisht se Delministri e thotë që do i bëjmë struktura eko-turistike, ekologjike, rruga është ajo që ka ndodhur deri më sot. I hap rrugën betonizimit të asaj që ka ngelë një pasuri e vendit deri më sot, që 30 vitet e fundit, po futet edhe 50 vite. Narta ishte e para. Narta e para, futet 50 vite komunizëm, 80 vitet e fundit është të paktën është shëruar, pra nuk është degeneruar si pjesa tjetër e vendit. Dhe me këtë thjesht këto kanë mbaruar copat e hartës së Shqipërisë që ulen çdo ditë për të kafshuar. Pra kjo ka mbetur e fundit, është si lulishtet në Tiranë, pra do të gjetë sepë bëj pallat. Nuk lënë më asgjë. Tani kanë shkuar për te. Por ama thajmë më mirë nga gjithë vendet e rajonit, te publikimin? Nëse se ke parë të ndihmoj, kishte nxjerrë edhe një hartë, thoshte ne kemi 14. Po pra, mbretërinë e Qorrave, ai me një sy i bie tjetër mbret në këtë rast. Kjo është harta. 14 ne. Po pra 14 zona të mbrojtura. Shtatë Serbia të tjerë të gjithë më pak. Mbasti ligji ajo 14-a do të zerohet fare, sepse 14-a tash është praktikisht në tavën e pushtetit dhe të oligarkëve. Mirë, do zerohet është para gjykimit. Në Tiranë, po të shohësh, ke 33 objekte të mbrojtura, ke pas 33 objekte kulturore të mbrojtura. Sot ke vetëm 17. Dhe ato 17 janë në degradim e sipër për t'u kafshuar. Kështu që kjo 14-a shumë shpejt do jetë zero.
Problemi nuk është krahasoj me vendet rajonit, problemi është krahasoj me BN, dhe problemi është atë çfarë është ruajtur deri më sot, dhe deri diku e ka ruajtur dhe Zoti përveç ligjit, pse ta shkatërroi edhe një herë Robi. Prandaj është një ligj shumë negativ për Shqipërinë, dhe prandaj Bashkimi Evropian ka reaguar kaq shpejt në mënyrë të menjëhershme. Edhe në fakt Bashkimi Evropian, mesa kuptova unë nga një pjesë e opozitës, që kishin informacion thuajse kishin tentuar në disa raste të kishin komunikim të vazhdueshëm, duke dërguar edhe letra drejt zonjës Lindita Nikolla, duke për ta penguar këtë si ligj ose për të kërkuar një konsultim. Patjetër, dhe kam përshtypjen që kjo do vazhdojë dhe do avancohet, sepse ambienti mjedisi në fund ditës është një çështje shumë e rëndësishme për Bashkimin Evropian. Mund mos jetë e rëndësishme për qeverinë tonë, por për BE-n është shumë e rëndësishme. Po ta shikosh gjua e përdor dhe në statusin dhe në reagimin e Bashkimit Evropian, mund të duket diplomatike, por nuk është në të vërtetë nuk është ashtu. Nëse Bashkimi Evropian ka një politikë agresive sot në lidhje me mjedisin, edhe për ndotjen, edhe për zjerimin e zonave natyrore dhe të mjedisore, sot ne kemi një degradim nga ana e qeverisë në lidhje me përdorimin dhe futjen në investime të këtyre zonave të mbrojtura. Dhe patjetër që kjo gjuhë përdoret për investitorë strategjik, po thua. Patjetër se nuk bëhet për të bërë kabina në mes të pyllit, është bërë për të bërë biznesin mes pyllit, është bërë për të bërë biznese fshatra turistik, për bërë rezorte turistike. Po thuhet që 20% i takon bashkive nga kjo që do bëhet. Po, zakonisht i kemi parë edhe si merr Bashkia e Tiranës ato përqindjet e veta dhe ku i çon. Po se edhe Bashkia e Tiranës për tokën publike që jep investitorëve presupozohet të marrë 20%, ndërkohë që ligji thotë që këtë sipërfaqe mund ta marrësh edhe në kashar, mund ta marrësh edhe në laprak me sipërfaqe ndërtimore që jeni në qendër. Unë kam të drejtën t'ju them që jeni në kuadër parajykimi apo se kam këtë të drejtë? Për shkak se ju do thoni po çfarë bëhet ligji atë? Historia na ka treguar që çdo parajykim ndaj Ramës ka rezultuar i vërtet. Edhe sepse ai kanë bërë përpara, po ti ishte përmendur se bërë se bërin fare ligjin thoni ju. Ore këto jo vetëm kaq, por unë jam i bindur, faleminderit ndërprerja, jam i bindur që kanë bërë dhe projektet gati. Thjesht kanë prirur ligjin, si kundër kanë bërë me çdo gjë në këtë vend. Bëjnë projektet gati, pastaj nxjerr studimet ekonomike një herë. Studimet ekonomike, pastaj bëjnë ligjin për të implementuar. Ta përshëndes pak ju lutem edhe deputeten zonjën Dhurata Çupi që e kam në këto çaste në bisedë. Zonja Çupi, faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. E di që jeni fill pas një mbledhjeje dhe unë e di që ju shumë informacione s'do jepni, po a u diskutua për këtë ligjin e zonave të mbrojtura? Çfarë mendimi keni ju? Patjetër, ligji për zonat e mbrojtura është një shkelje flagrante në fakt e kësaj qeverie dhe kalimi fshehtas, kalimi me hile, kalimi pa procedura në seanca ku shfrytëzojnë mungesën e normalitetit është e patolerueshme në fakt. Ka patur reagime të opozitës, ka patur reagime të partnerëve ndërkombëtar. Është dëshpëruese në fakt mënyra si po kalojnë këto ligje. Nuk ka mbetur asgjë më pa u pushtuar, themi, nga kjo qeveri. Është shitur ajri, është shitur toka, është shitur deti. Kishin mbetur disa zona të themi të mbrojtura me ligj. Edhe këto u pushtuan nga kjo qeveri. Pra, s'ka mbetur asgjë më në këtë vend që kjo qeveri nuk ka futur duart për ta kompromentuar edhe këtë fush. Shikoni, duke qenë se ju të tre jeni një mendim, dua ta sqaroj paraprakisht, un po bëj pak avokatën e ligjit dhe po ju bëj vetëm një pyetje. Përderisa pjesë e këtij ligji thuhet që një 20% i këtyre ndërtimeve apo mënyrës se si do të procedohet, do t'i shkojë bashkive. Këto të ardhura, mos ndoshta i vinë ndihmë qytetarëve? Ky 20% që do marrin bashkitë? Propaganda qeverisë ka qenë edhe më përpara. Kujtojmë ligjin për lojrat e fatit, kujtojmë ligjin që dështoi, kujtojmë ligjin për investime strategjike që dështoi dhe ju kthye, kujtojmë ligjin për Butrintin, pra këta e shesin si një ligj që miratohet dhe që i sjell të mira vendit. Në fakt ligjet miratohen për të sjell të mira vetëm një dore kryeministrore apo klientëve të qeverisë dhe të majorancës dhe të Partisë Socialiste. Çdo ligj që ka kaluar ku opozita i ka paralajmëruar për cënim të drejtës konkrete, themi, sipas ligjeve, çdo gjë në fakt koha i ka dhënë të drejtë opozitës. Ligji për zonat e mbrojtura është një ligj
cënon rënd zonat e mbrojtura, do të investohet aty, do të bëhen kulla aty, do të bëhen restoranta aty, dhe do të prishet edhe kjo, ky investim në fakt një respekt i madh që ka qenë për zonat e mbrojtura në tërsi nga, nga shqiptarët, t'jemi konkret edhe t'jemi realist. Pikërisht ky ligj i hap rrugën, spari është në papërputhshmëritë plot me ligjet e Bashkimit Evropian, me kushtet e Bashkimit Evropian, dhe së dyti është patjetër është klientelist, si në çdo gjë, siç do tentohet me Butrintin, edhe në zonat e tjera, do cënohet peisazhi, do cënohet mjedisi, do cënohet flora dhe fauna dhe do të ketë qofte tym dhe raki. Në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese, a nuk është diskutuar kjo si çështje? Dhe ne do të jemi këtu, dhe uroj që koha mos më japit drejt, uroj që ligji të jetë efektiv, por koha unë me dëshpërimisht them që do të më japit drejt. Në këtë zona të mbrojtura do të kemi kulla, ne do të kemi lokale me qofte dhe me raki. Kuptova, po. Dhe do të jemi dëshpërimisht do të humbim edhe këtë pasuri që kemi patur, pasuri kombëtare për cilën nuk mund ta mohoj që ka pasur një respekt të gjërë qytetar në mbrojtje të zonave të mbrojtje. E qartë, po, të lutem se ma kërkoj fjallën më për para, Stefa, pastaj, gjerë, të lutem. Bidhëm, se do thoshe diçka, në qofë se do ne të kuptoni se si funksionon Edi Rama dhe si funksionon qeveria, mi afton të dëgjojmë deklaratat e Arbena Metajt, që dha nga për televizionin Syri. Tha, ullën në një balkon, hanë qofte, edhe Edi Rama jep detin, ajrin. Mirë, po do ta vlerësoj pak më shumë zotin Ameta, po të më kishte thënë pak më përpara atë që ulesh edhe anin qofte. Nuk po merrem me Ametën, po merrem, të lutem, nuk po merrem me Ametën, po merrem. Po me ide si funksionon pra. Me ide si funksionon pra. Të kuptoj. Ndan detin, ndan ajrin, ndan tokën, ndan lejen, ndan licencën. I shtoi dhe një paragraf 3, dhe japi dhe këto pasuritë natyrore. Atë ku sot Rama 100% dakord me Bashkimin Evropian, se nuk e kuptova qartësisht, nëse mund ta komentoj pak me Gertin, po Gert. Atë do të thoya unë, zonja Çupi është 100% saktë kur thotë ky ligj bie ndesh me direktivat e Bashkimit Evropian, me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Pra të thoj sa të doj zoti Rama që jemi 100% dakord me BE-n. Pra është dakord me BE-n dhe me deklaratën e BE-s me fjalë. Me vepra është komplet kundra BE-s. E para, e dyta, për të vazhduar linjën tuaj që thatë avokate e djallit apo avokate e ligjit. Ligjit sa shumë, djallin e theti gjerë. Në këtë rast, djalli fshihet pas ligjit. Në këtë 20% që marrin bashkit, e para, është 20% që do e përdojnë për më shumë tendera. Pra, për të fut 20% që në tjetër në gjep. Një. E dyta, një pasuri që shqiptarët e kanë 100%. Se sot e kanë 100%. Pse duhet marrin vetëm 20%? Dhe i bjetë 8% të tjetë të marrin oligarkët, të marrin... Pra, a i thot aktualisht si duke marrë zisë është një pasuri mjedisore, por... Pasuria vërtet nuk merë dhe të qojë në shpi. A i thot nëse investohet, do ketë më shumë para dhe 20% në mërë tjetë. Në që se të që pretendon kjo zotëria, pasta se kushën para të njëm dhe akord me jume, nuk e dim, okej. Po, kjo është ideja si përshitet... 10 milion turist dhe ka 1 milion e gjysë... Zonat e mbrojtura, zonat e mbrojtura, duan më shumë vëmëndje për të mbrojtur se sa për t'investuar. Zonat e mbrojtura për shkak të trashëgimisë, historisë, të vlerave që kanë, konsiderohen zonat të mbrojtura për shkak të atij specifikimi që kanë. Nuk mundet më të ketë një ligj ku t'investohet në zonat e mbrojtura. Pra, është e patolerueshme. Deklarata e ambasadorit të BE-s patjetër që është shumë e rëndësishme, por do të ketë patjetër që do të ketë edhe nga organizata të tjera. Ja, vetëm një sekondë, zonja Çupi, ndërpreva pa Gertin, do ta jap pra fjalën. Për reagimin e BE-s, të lutem. Pra që ta kuptojmë, pasuria kombëtare. Nuk është një pasuri që merret dhe çohet në shtëpi. Zonat e mbrojtura. Çdo gjë që ka të bëjë me trashëgiminë, janë pasuri që i gëzon dhe duhet i gëzojë gjithë populli. 10 milion turistë që thot Indriti apo 1.5 milion shqiptarë që kanë ngel sot Shqipëri. Kështu që ai investim apo zhvillim që thot zoti Rama apo ky ligj thjesht i shkatron. Dhe nga 100% pasuri kombëtare çdo qytetari shqiptar përkthehen në 20% ardhurë për bashkitë, që prapë zot dihet se ku shkojnë, dhe 80% ardhurë për investitorët strategjik. Pra të del një komedian si Gazpaja të bëhet investitor strategjik dhe këtë pasurinë kombëtare e gëzon 80% gazi dhe kush fshihet pas gazit, shoku i ngushtë këtu në Tiranë, dhe 20% në rasin më të mirë që ose merë do të plot, bashkia dhe qytetarët. Kështë që ky është problemi. Problemi kryesor është ajo që ta zonja Çupi që këta dhe Indriti e theksoj, është që këta e shojnë Shqiprinë si një hartë madhe të cilën e shtrojnë tryezët, mendojnë çfarë do kafshojmë nesër ose çfarë ka ngelur pa kafshuar. Në djallë vend pas interesave të shqiptarëve. Tani, problemi është që edhe me avancimin... Sa tjetër që opozita do të ushtrojë gjitha autoritetin e vetë dhe mekanizmat e vetë për ta kundërshtuar,
siç kemi dërguar dhe ligje tjera, ne do t'i drejtohemi patjetër, besoj do të ketë vendim të grupit parlamentar për ta për t'u drejtuar gjykatës kushtetuese. Por patjetër që mbetet me shpresën që gjykata kushtetuese të reflektojë në mbrojtje të interesave publik më shumë se në mbrojtje të interesave të veçanta të qeverisë. Duke respektuar dhe zonjën Çupi se e di vështirësinë që është në lidhje me pak në vonë zëri, po prandaj. Mirë kuptoj. Problemi është që ne do të kemi një qëndrim të konsoliduar në lidhje me qëndrimin politik që do mbajmë ndaj këtij ligji. Sot kryetari Basha tha që në momentin që Partia Demokratike do jetë në drejtimin e detyrave të qeverisë shqiptare, patjetër që do marrë gjitha masat për shfuqizimin e këtij ligji dhe për shtatin e tij me normat e Bashkimit Evropian. Patjetër që ne do të kemi një qëndrim të konsoliduar edhe për ata përfitues Shiko, Sefa, tim direkte me ju, se e kam dhe zonjën Çupit, kam edhe ty që pun përmëndje se qëfar tha zoti Basha. Pavarësisht gjithë përçareve që kam Partinë Demokratike, u bëm bashk, pavarësisht e shkuan dy kërkesan, kushtetuese quat edhe kërkes, si njëri grupim, si tjetri, për ligjin e emigrantëve, dhe i kaloj sot. Pra, ok, do shkonin kushtetuese, është ajo që tha zonja Çupi që urojmë që kushtetuesia, po. Problemi është edhe si e çonë, më falin drejt, se... Pra në qëfë se qënë rigorozik, në mënyrë rigoroze dhe të sakt, në gjukatë është kushtetuese nuk i le hapsira pastaj të veproj si pa qefit dhe të marri të thanene në lëvizje për të justifikuar vendimet e qeverisë. Kështu që doon, është pak me komplikuar, kam përshtypjen çështja e emigrantëve se sa kjo. Kjo është shumë më tepër teknike dhe ka më shumë grupe interesi për vështirë dhe organizata mjedisore, po është Bashkimi Evropian që nuk do i lënë ta kalojnë kaq kollaj në gjykatë kushtetuese, saç kaloi marrëveshja fatkeqësisht e emigrantëve. E kuptoj. Po, dhe tjetra, patjetër që qëndrimi do të jetë i unifikuar në lidhje me këtë, por ne do t'i themi shqiptarëve dhe çfarë do bëjmë mbrapa, se mund të qëllojë që kalojnë gjykatën kushtetuese, do dalim edhe dëshajmë gjykatën kushtetuese. Po, qëndrimi i Partisë Demokratike është i qartë. Ky ligj në këtë dispozitë siç ka ardhur, do shfuqizohet. Dhe normalisht... Nuk besoj që ndonjëri nga ju e vënë pikpyetje që do dekretohet nga presidenti si ligj. Të gjithë investitorët që do përfitojnë nga dispozitat e këtij ligji, do hynë në lup të detajuar, duke pasur në konsiderat dhe deklarimet e zotit Ametaj që... Po, e tha Basha këtë sot në konferencë që do... Mund t'jem pjesë e tavolinës me qofte që ndajnë Shqiprinë me copa si pas orekseve të kryeministrit. Pra ndaj... Qëndrimi do të jetë. Ka paralajmëruar opozita në 10 vite, nuk kemi fare nevojë të kemi referenca Arben Ametaj. Arben Ametaj ka qenë një prej tyre dhe është një prej tyre. Ka votuar ligjet deri në zonjën Çupi dhe normalisht ne kemi paralajmëruar në 10 vjet opozitarizëm, kemi denoncuar aferat e kësaj qeverie, kemi denoncuar korrupsionin e kësaj qeverie, kemi denoncuar në mënyrë të vazhdueshme abuzimet që bëhet me pronat, me ligjet klienteliste që kalojnë. Pra, është një deja vu nëse do të themi që edhe e ardhmja e këtij ligji do të jetë i njëjtë. Abuzim me pronat e shtetit, abuzim me zonat e mbrojtura, abuzim i kësaj qeverie para zgjedhjeve. Zonja Çupi, me gjithë respektin e thash si njëri që ka qenë pjesë e tavolinës, ju referova Arben Ametat, si njëri që ka qenë pjesë e tavolinës, jo, dhe bashkë me ta kanë ndarë. Pa tjetër që opozita ka 10 vjetë që denoncon, pa tjetër opozita bën detyrën e saj funksionale, po kur e thonë dikush që ka qenë pjesë e ndarës e këtyre copave, pa tjetër që unë do t'i referohem. Një më mirë, tani kur thot, hajduti kap një hajdutin, është pagërë, dhe kjo duhet a thot nga kariga e të pandehurit, jo nga komoditetet ku është duke... Le temi shiju milionat që ka vjedhë sot në egzil apo në arrati, po me shpi bashkije pa tjetë në pamin nga deti. Kështu që në këtë sens kjo është shumë e rëndë. Por ky ligj është në vazhdën, sepse ju thatë që është e paragjykime. Kërë rasin e teatrit kombëtar. E njëta gjë me teatrin kombëtar dhe me ligjin në fushat, një pasuri kombëtare që shkatrohet për të të bërë kula dhe palate. Dhe ndërkohë qytetarët janë pazë. Prandaj është e rëndësishme ajo që diskutohet. Butrindi që është diskutuar. Prandaj është e rëndësishme ajo që diskutohet shumë shpesh. Dhe një ligj për referendumet, se Bashkimi Evropian kur flet për konsultimet gjithëpërfshirëse dhe të gjëra, tregon që duhet merren të gjithë aktorët e interesit. Kur këta nuk përfillen nga qeveria, atëherë kush do të ishte mekanizmi në një shtet apo demokraci që funksionon, duhet të ishin referendumet. Ndërkohë që ne nuk e kemi ose kemi një ligj që është i bën referendumet të pamundura. E njëjta gjë edhe me emigrantët. Po të kishte një referendum, jam i bindur që qytetarët shqiptarë do kishin votuar kundra vendimit të qeverisë. Se ke pra, nuk e ke këtë. Po pikërisht pra është një nga gjërat që duhet të ndryshojë. Tani, se nuk duhet ndalem shumë tek zonat e mbrojtura sepse u diskutua, po duhet t'ju pyes pak lidhur me dhe do ta nis fillimisht duke ju kërkuar ndjes Gert edhe zonja Çupi me Sefën që shoh kam përshtypjen e ka edhe propozimin sa i takon
gjithçka e që u nis për të mbyllur sot, por që nuk rezultoi kështu. Amnistia penale. Qoft zoti Basha, qoft opozita në kaun tjetër me zotin Gazmend Bardhi, kanë bërë thirrje që ky ligj ashtu siç u plotësua sipas tyre. Un kam pasur zotin Albati ditën e djeshme që tha kanë bërë sikur po shesin dhe po pranojnë atë që un kam propozuar, por në fakt zoti Ndreca tha ai ka shtuar pika të tjera në ligjin e amnistisë penale, kjo për të shpëtuar, tha ai, zyrtarët e korruptuar. Si ishte dhe si u plotësua nga Plaren Ndreca? Kemi draftin fillestar që ministri i drejtësisë me mburje publike dhe kur e relatoi tha që ka marrë konsultime nga SPAK, GKKO, Prokuroria e Përgjithshme dhe gjitha me radhë. Gjithë organet që ishin të përfshira. Në nenin 5 të këtij projekt ligji, pika C, që e ka mbrojtur dhe publikisht zoti Manja, thotë kriteret për përfitimin e amnistisë nga zbritja e dënimit. Domethënë ka dy komponente amnistia. Amnistohet vepra deri në 3 vjet për veprat përcaktuara dhe për veprat të ndaluara që janë një mori e madhe veprash, ulet një vit dënim për meshkujt dhe një vit gjys për femrat. Tani, në nenin 5 pika 2 C thoshte personat e dënuar, akuzat penale ndaj të cilëve janë gjykuar nga gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, sipas përcaktimeve të nenit 75A të kodit procedurës penale, nuk përfitojnë nga ulja e dënimit. Nuk i uli dënimi. Vendimeve të formës prerë. Okay. Asnjë prej tyre nuk përfiton dhe zbritje. Ato vendime që janë marrë nga GKK-ja? Po, nga GKK-ja. Ndërta janë edhe personat e dënuar me burgim për vepra penale të parashikuara nga nenet 79, 79 që janë dënime të rënda. E kuptova. Vrasje për shkak të tyre së gjitha me radhë. Tani, ky është drafti fillestar. I pari. I pari. Dhe këtu ishin okay gjithë. Depozituar në parlament. Okay, këtu ishin okay gjithë. Dhe ka dhe një pikë te neni 6, ku kanë edhe pika 3 është ndryshuar që është kriteret e përfitimit të amnistisë nga ndjekja penale. Dhe përjashtohej dhe thoshe nuk përfitojnë nga pika 1 e këtij neni subjektet që kanë detyrim për të deklaruar sipas ligjit okay. Numër 4 deklarimi kontroll të pasurive. Domethënë dhe funksionarët publik që kanë detyrim për kontrollin e pasurisë. Edhe ata nuk përfitojnë. Ishin okay? Në fillim gjithë palët? Ishim okay. Dakor. Duke parë këtë konsiderat këtë draft ligj, projekt ligj, Partia Demokratike ka mbajtur një qendrim politik. Edhe ka thënë, ku kemi dhe amendamentin paraqitur nga zoti Ali Bej, ku kemi kërkuar dhënien e amnistisë nga ndjekja penale për protestuesit, nga ndjekja penale. Për veprat penale 150, 151, 235, 236... Shkurtimisht, kjo ishte pika që donte të shtonte zoti Ali Bej. Po. Dakord. Dhe kjo pikë për ta protestuar që kanë 6 vjet që ende ndyhen gjykata. Edi, e pra, se prandaj po ja them, edim të pjesë të protestuesve që janë arrestuar. Ne kërkonim që edhe këta të përjashtoheshin nga dia penale për kjo ishte kërkesa që donte të shtonte Ali Bej tani. Kjo nuk u mor në konsiderat. Okej. Fare. Dhe na vjen papritur, na vjen një projekt ligj. Tani ky ishte projekt ligji që mua zotin Albati ditën e djeshme në emision më tha. Ja një moment, zotin Albati tani mua më tha, ata bën sikur pranuan atë që propozova unë, por kishin shtuar disa pika nga zoti Ali Bej dhe disa pika të Plaren Ndrecës. Çfarë u shtua? Zoti Manja ka gënyer publikisht komisionin. Më thuaj çfarë u shtua. Tani çfarë u hoq? Okej. Okay. Në çfarë? Draftin integruar? Ja, vetëm një moment, ta dëgjoj zonjën Çupi dhe pastaj më thuaj çfarë u shtua po, zonja Çupi. Hoq, jo çfarë u shtua. Hoq. Se besoj që parlamentin e përfaqësoi unë midis ne treve. Po, po doja ta dëgjoja nga ana juridike se çfarë propozime ishin bërë. Po nga ana juridike edhe ka dhe juristë tjerë. Spari diskutuam ligjin për zonat e mbrojtura përpara këtij diskutimi dhe pretenduam që ky është një ligj dhe dham argumenta që ky është një ligj i votuar me hile në një seancë jo normale. Motamo është politikë bërja e kësaj qeverie për amnistin penale. Amnistia penale në gjatë gjithë tyre viteve ka një traditë që është miratuar gjithmonë me konsensus, sepse ka edhe domethënien e vetë përse amnistit penale miratohen me konsensus. Kur them me konsensus, pra janë gjitha forcat politike që japin, ulen, diskutojnë dhe kanë si shtet pra përfaqësojnë shtetin në një politikë penale dhe në një qasje të paqt shoqërore. Pra këto janë qëllimet e amnistisë penale. Cila ishte qëllimi që doli në fund? Pra si gjithmonë në fund del hilja e qeverisë.
Qëllimi i gjithë amnistisë nuk ishte e mira publike për 600 apo 700 qytetarë, cilët e meritojnë dhe jemi krejt dakord të profitojnë nga amnistia penale. Jo, por ishte pikërisht amendamenti i deputetëve të Partisë Socialiste për të përfituar nga amnistia pikërisht njerëzit e administratës së kësaj qeverie të korruptuar. Ky që gjithë qëllimi i amnistisë penale. Mbasi ne i rezistua dhe qëndruam fort amendamenteve që kishim propozuar, pra që ne jemi të përfitojnë për shkak të gjithë asaj çfarë propozon amnistia edhe protestusit, mos harrojmë që janë me qindra protestus që në drejtën e tyre kushtetuese kanë dalë në bulevard dhe kanë qenë kundër kësaj qeverie, që sot janë dyerve të gjykatave dhe nuk lëvizin dot jashtë vendit për shkak të përdjekjes qeveritare në fakt që është bërë. Dhe këtu kemi qenë gjithë dakord që të përfitojnë të gjithë protestuesit deri më sot. Jo me data edhe me muaj, në filan muaj përfiton një imi dhe në filan muaj përfiton një jopi. E pra e se këtë duhet të shpegoj, unë pra ta që për në ndjekin. Se qytetarët po të ndërgjë. Amnistia për protestuesit duhet ishte deri më sot kur miratohet. Qytetarët tani për dëgjojnë fjallët. Nuk ishte qëllim amnistin për qytetarët, për qytetarët. Amnistia ishte pikërisht ajo çfarë qeveria don kërkoi ta futi ta fuste fshehtas dhe ta miratonin vetëm për administratën që sot diçka janë të marrë se nuk e lash ta marrë dënimeve penale apo të dënimeve penale që janë pjesë e kësaj qeverie. Prandaj amnistia penale bëhet me konsensus plot në respekt të traditës dhe që ti sjellim të mirë. Po e dim si bëhet, por nuk u bë. Atë qytetari që është i prekur për drita, për logjikën tuaj, për një ndërtim. Ta janë qytetarë cilët ne jemi dakord. Po, e kuptoj edhe atë që tha zoti Manja dje. Ta falenderoj zonjën Çupi për mbështetjen që i dha amendamentit zotit Alibej, që është i vetëm një amendament që përfshin protestuesit, nuk ka amendament tjetër. Nuk ka amendament tjetër, kur ta gjej tjetër le ta referoj. Amendamentit për protestuesit deri më sot. Po, amendament për protestuesit e ka bërë vetëm zoti Alibej. Ai protestuesi pas datës 20, nuk ka. Ai protestuesi 21-shit, nuk ka drejtë. Kur ta nxirrni tjetrin, dakord jam. Për amendament tjetër. Më fal, sepse më që keni debat juristësh për ta bërë pak më të thjeshtë ta bëjmë diskutim politik dhe për qytetarët, duhet ta kishte lexuar deri në fund amendamentin e zoti Alibej që thot për periudhën nga 01/10 2018 31/12 2020. Që do të thot, ata qytetarë që nuk kanë që kanë protestuar. Sa 21-shit dhe 22-shit nuk është demokrata ai që përfitoi? Zonja Çumën fal. Kur ti jeni ju ndaj referoni kush është proceduar për protestat e 2021-shit dhe 22-shit? Se me zhurmë, ata që na dëgjojnë. Nuk di me të ndërtuar. Janë protestuar. Janë shëqëruar dje, 4 protestues, janë sot në burg. Po nuk ka pra... Zonja Çupi, më falë një sekundë, po nuk është çështje emrat përbeshme. Po jemi dakord për datën, më ndryshojmë, s'kemi asnjë problem. Po është çështje tregon. Po sepse do të bëhet një gjë, ju s'keni për fare për këtë pjesën tjetër. Indrit, unë të dëgjova deri. Po kush janë pra më falë, të dëgjova. Ose do të jap dhe shpjegimin pse. Të dëgjova me shumë kujdes. Problemi nuk është çështje ndryshimi datave apo emrash, është çështje vullneti. Po. Dhe nuk bëhet fjalë vetëm për demokrat këtu që kanë protestuar dhe janë dyert të burgje. Bëhet fjalë për çdo lloj protestuesi. Po. Bëhet fjalë edhe për ata që protestuan për Klodian Rashën. Po. Bëhet fjalë edhe për ata që protestuan për protestën e rritjes së çmimeve të naftës para 2 vitesh, 2022-shin, dhe kjo nuk e kap. Po nuk ka arrestuar pra. Ka njerëz proceduar dhe ka njerëz, pra nuk është çështje vetëm arrestimi. Atë po thotë edhe Seva, pra na jep emrat e këtyre se ne nuk kemi informacion sot që ka. Po s'është çështje ata themi pra se që ka. Ligjet nuk bëhen për emrat të përveshur në një listë shtëruese emrave. Pra për gjithë protestat. Nëse se flet për protesta, flet për gjithë protestat. Kjo është çështje vullneti. Ta shpjegoj tani. Një sekond. Pjesa tjetër më e rëndësishme për mendimin tim, kjo është shumë e rëndësishme dhe duhet të ketë datë. Pra duhet i përfshi të gjithë, qoftë ato të Bashës, qoftë ato të rithemelimit, qoftë ato që s'kan lidhje as me Bashën, as me rithemelimin. Pjesa më problematike kë kjo amnisti, është ajo pra e zyrtarëve tani, se ju po e kaloni te protestuesit e njëri tjetrit. Është pjesa e zyrtarëve të korruptuar. Që zoti Manja ditën e djeshme doli dhe tha se ju po thoni gënjeu. Tani unë e dëgjova në program, ai doli tha, nuk e di tha sepse thon që po shpëtojmë zyrtarë të korruptuar, jo konkretisht, por kjo ishte ideja, sepse ne tha nuk themi në asnjë moment që flasim për ato çështje që janë aktualisht në GJKK. Po ata që janë dënuar? Po ata që janë dënuar? Pra ata që janë sot. Po ata kryetarët e bashkive që kanë janë dënuar janë. Se Manja unë që mos ulet, po them çfarë. Në momentin, në momentin
në momentin, po janë ta që kanë kanë po kumlla maskrave ata. Pa e ditur manja në rast apo dardha. Mi pra, dardha kanë dardha. Ata realisht ja duket ama momentin. Dardha kanë ngrënë pa e ditur ama, kumlla kanë ngrënë pa e ditur manja. Problemi është, ky është problemi thelbësor. Pra, në momentin që ti heq pjesën që thotë GKK, dhe GKK çfarë është? Gjykata e krimeve kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pra është specifikisht pjesë e reformës së re të drejtësisë për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar. Në momentin që ti heq këta njerëz, ti praktikisht ke rrëzuar gjithë reformën në drejtësi. Po, do të thonë ti merr arrestoj thotë, ai se i nxjerr rrugën pastaj analistin, po më do të është më qartë. Vit për vit do të punë. Sa persona çu këtë thonë? Ai po thonë që bëni drejtësi ju se pastaj e liroj unë me këtë. I rrof Spakut, i rrof BKH-s, i rrof sekretarit të shtetit që vjen dhe i përgëzon, se i nxjerr manja pastaj me amnistitë. Ky është problemi kryesor sot i qytetarët shqiptar dhe mesazhi më i keq që jep kjo qeveri, që sot vjedhni se unë nxjerr. Të lutem, më bën një nder Sefa. Vetëm një gjë para, mua pastaj thuaj. A ma gjen dot te pika ku e ka shtuar planin ti këtë? Po, pra, po të them pra vetëm ma lexo. Mund ma lexosh pra ku është kjo? Tani nga ndryshim nga dispozita. Mos më thuaj çka ka hequr, më thuaj çka ka shtuar për këtë GKK-s. Kriteret për përfitimin e anestezisë nga zbritja dënimit. Të gjithë personat dënuar të cilët nuk plotësojnë kriteret për të përjashtuar nga vuajtja e dënimit sipas neni 3 të këtij ligji, ose të plotësojnë kriteret e përfitimit të amnistisë sipas këtij neni, nuk përjashtohen nga vuajtja e dënimit për shkak të kriterëve ndaluese të përcaktuara në pikët 1 dhe 2 të këtij të nenit 4, u zbritet 1 vit e gjysëm për gradet të mitur, 1 vit dënimi mbetur për burrat. Dhe sot, pavarësisht nga parashikimit pika 2, pavarësisht nga parashikimit të pikës 1 të këtij neni, nuk përfitojnë zbritjet të dënimit personat e dënuar me burgim nga veprat penale të parashikuara nga nenet 79-79, personat e dënuar me burgim përjetshëm, ka hequr pikën C. Ka hequr ato që thotë GKK-n. Po, pra, edhe kjo ka ndonjë të kalonte kështu. Ka hequr, ka riformuluar dhe pikën 3 nenit 6, që edhe këta që kanë detyrim për deklarimin e pasurisë, përfitojnë. Do të thonë ti po më thua se pa suksesën jet me këtë. Po, pra, po mirë, pra nuk bëhet dot kjo se duhen votat tuaja që do jepen, pse të bëhet zonja çupi. Se votojmë sot. Ne donim publikisht shumë e qartë. Nuk shkojmë fare. Tani një shpjegim të lutem se është interesant. Shkurt, lutem, se do të shkojmë te çupi dhe te Gert. Se e rëndësishme është të lexosh. Pa. Nenet që kemi kërkuar ne për tu amnistuar nuk ka të bëjnë me tubimin e palishëm në vetvete. Pa. S'ka të bimë të palishme. Një minutë. Ka 262 në fuqi, për nisë. Njofton, 262 gjitha me radhë, pjesëmarin të bimë palishme me gjitha me radhë. Nuk ka të bëj me atë, sa to amnistohet dhe nga drafti fillestar. Janë, gjatë. Ka të bëj për vepra penale, 150 shkatrimi pronës, 151 shkatrimi pronës me zjarë, 235 kundërshtimi i funksionarit publik, 236 kundërshtimi i oficerit policisë, policisë të rendi, do më dhe një kundështimi policisë. 237 është neni për kundështimi me dhumë duket. 282 është po në lidhje me këto vepra. Të këto vepra tani i ka ngritur prokuroria për protestusit, se kjo është marrëzia këtu. Edhe po të lexosh dispozitën tonë, themi, pavarësisht nga data e regjistrimit të tyre, për veprat penale të kryera gjatë tubimeve apo protestave politike dhe qytetare të organizuara në periudën kaq. Prandaj e kemi vënë dhe me periudhë, se të gjitha këto protesta janë karakterizuar hidhe një qytetar një shashk për shembull, e procedon te policia për siç ndodhi tani, mos siç ndodhi tani, ato protesta fundit ndodhi kjo. Po, pra. Shumë, e kam shumë qartë. Janë procedimet dhe nuk ka lidhje, nuk ka lidhje me veprën penale të tubimit palishëm. Po, ka lidhje me vepra që në të vërtetë janë vepra të rënda, po që prokuroria jon për zëllin e masë dhe për të ardhur ndihmë gjithë policisë ose rënë ministrisë brendshme edhe kryeministrit i ka konsideruar gjithë për vepra kaq të rënda penale dhe këta janë gjyqë për këto vepra. Zonja Çupi, duke pranuar që nuk e votoni si ligj, duke ditur që ata nuk e bëjnë dot shumicën vet, çfarë ndodh në të ardhmen? Si do procedoni? Ashtu siç ka ndodhur në 30 vite, duhet ulet majoranca me opozitën, të bëjnë politikë penale sociale, të përfitojnë nga amnistia penale qytetarët, t'ju shërbehet qytetarëve, janë ata qytetarë që kanë protestuar, qytetarë që kanë ndërtuar një çati pa leje, qytetarë që s'kan paguar dot dritat apo ujin, pra këto janë qytetarët, këto të përfitojnë nga kjo amnisti. Mos përfitojnë korruptuarit dhe mos parcializohet
ata që përfitojnë. Nëse përfitohet kjo fash, të përfitojnë të gjithë. Nëse përfitojnë protestuesit, të përfitojnë të gjithë. Edhe ata katër protestuesit që janë shoqëruar dhe arrestuar para dy ditësh në protestën e 20 shkurtit. Pra të gjithë të bëhet një politikë e qartë penale me impact publik dhe social. Mos përfitojnë qeveritarët nga amnistia penale. Dhe kjo është ajo çfarë qytetarët presin dhe qytetarët e besojnë në fakt. Shumë e qartë. Zonja Çupi, falenderoj shumë për kohën sot dhe që isha me mua. Dhe të presim herën tjetër në studio. Faleminderit juve, ndjes që isha në studio dhe ndoshta nuk kam qenë. Faleminderit shumë. Të përshëndes. Gert, po. Thelbi është i qartë. Në qoftë se ka amnisti. Mi se ne flasim me fjalë amendament, amnisti, dhe ndoshta qytetarët e kanë pak vështirë ta kuptojnë. Është shumë e qartë ideja. Në qoftë se ka amnisti, duhet të përfitojnë ata qytetarë që janë në burg pa arsye, le të themi deri diku. Zoti Manja ta dihet të gjithë 65 vjeçarët po presin që kjo opozitë vitet të votojë. Praktikisht, po zoti Manja nuk duhet ta ndaloj këtë gjë, duke futur amendamente që pastaj amnistojnë njerëzit e korruptuar në këtë vend. Pra ri në burg një 70 vjeçare për një gardh ke Ali Demi, dhe nuk rri në burg ai që ka bërë 7 kate pa leje përballë zyrës kryetarit bashkisë apo polici bashkiak që e kalon apo kryetari bashkisë që e kalon. Hyn në burg qytetarët që s'kan lek për të paguar faturën e dritave dhe duhet dalin nga burgu me amnestinë e zotit Manja ata që kanë vjedhur miliona euro të këtij vendi. Pra, në momentin që ti do të amnistosh qeveritarët e korruptuar, por jo qytetarët e tjerë, atëherë nuk ka si të kalojë amnestia dhe ky është thelbi i qartë. Dhe një këshill për zotin Sefa apo kolegët e ti, në qovë se do një tregoni vullnet, që mos keni këtë debat që kishtet me zonjën Qubri, përshini, gjithë protestusit të thua. Ishin e ato fashat... Po nuk kemi asë një penges më për ato qatë duan, më nuk ka thot, më nuk ka thot, Sefa. Unë po temë, që se ka realisht vullnet dhe që mos të kryoan ndasi të pa qëna në këtë rast, ishin i data se të kufizimet vetëm dasi sielin. Bëni gjithë përshirë, se nuk bëhet fjallu. Sa, nuk e kemi problem, sa ndrojmë datën, do një të ndrojmë, ndrojmë. Vullnet të regojt kërqojt shkresa. Pra, sepse në fund ditës, të ambaroj të lutëm, nuk është vetëm qështje demokratisht, është qështje qytetarës shqiptarë. Pavarësisht edhe brënda PD-sit, ke cila anë është njëri, ke cila anë është tjetra. Po është dhe çështje e qytetarëve shqiptarë. Se tani realisht ti mendon që Indriti apo kushdo aty tek pjesa e grupimit të tij nuk duan për shkakun që këta protestuesit e tjerë. Patjetër që duan, por ndryshe prandaj pra thamë si puna e Ramës që thotë, më fal, është si puna e Ramës që thotë 100% nuk kemi BN, por pastaj shkresën e bën ndryshe. Këta e kanë hallin ndaj demokratët tonë, kupton apo se aty ka i rrin mendja vet. Shikoj si është propozimi jon. Kushen këta Indrit. Po zonja që kishte ardhur. Jo tani zonja iku, mos na. Në që fut një datë është rasti, kështu që. 1 dhjetor 2018 lidhet me fillimin e protestave të Astirit. Po pra, e kuptova. 31/12/2020 lidhet me protestën për Klodian Rashën. Të lutem, të lutem, po janë vepra të cilat janë për protestat në këtë fashë. Unë nuk e di ti të bër protest e cila ka të proceduar. Po ka më ka. Po kupt, na i thonë më direkt. Jemi shumë të hapur. Hiqem më fare. Gabon, e heqim, jemi dakord. E heqim, nuk kemi asnjë problem. Protesta para se datë ke protesta pas asaj date. Kemi protesta se Partia Demokratike protesta në 2019. Po mos u ndal vetëm ka Partia Demokratike më. Po ti jesh për gjithë. Për Partinë Demokratike vetëm 2019 ka bërë. Protestat e Bregu Lumit, protesta për banorët e Shkozës. Po pra, te banorët e Shkozës, protesta e teatrit, të gjitha këto janë vendosur me qëllim që kjo fash ka përfshirë nga studimi që kemi bërë ne dhe nga njerëzit që janë akoma të proceduar në lidhje me këto vepra, kanë qenë në këtë periudhë dhe është bërë me qëllimin që ne mos të bënim, sepse këto vepra në vetvete nuk lidhen me protestën, sepse po ja shpjegoj përsëri. Nuk janë vepra që lidhen domosdoshmërisht me protestën. Prokuroria nga zelli jashtëzakonshëm i ka proceduar të tilla. Për këto vepra, se kjo është një marrëzi që ka bërë prokuroria. Ti thjesht hiqe fare. Tani ne kemi ardhur, ne kemi po dakord me ti. Kaq. Nuk kemi asnjë problem. Nuk kemi problem ta heqim pra. Fare më di më një herë, nuk ore, nëse është problemi te fashat më një herë. Po ama ja se fa më herët zonjës Çupi që ju vetë të shtuat fare se pikë në amendament the. Në atë që propozuat ju ne kemi the. Jo, e kemi amendamentin e zotit Nalbati. E ka përfshirë edhe ai këtë protestuesve? Ka përfshirë vetëm veprën 245. Po prandaj se unë kisha, lutem ma kalo pak, unë kisha këtë zotit. 245 fraksion 1 që është ushtrim ndikimi. Ku ka për protestuesve? Jo, fatikisht, kishte ditën e djeshme zotin Albati këtë program, është e njëjta, është ajo që kishte. Me një amendament që këta deputetët sot mirë. Kanë bërë një amendament ligji për protestuesit. Ata demokrat për ju kanë dalë. Po pra, tani do ju referoj diçka tani. Çfarë kërkon zoti Manja të bëjmë amnistin? I uli një vit burgim personave të dënuar si pas neni 224, korupcion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Ti uli një vit dënim
neni, si persona që janë dënuar me neni 224 fraksionar, korupcion aktivi në punësve të uaj publik, korupcion aktivi funksionarëve të lartë shtetërorës të zgjedhur vendor, ushtrim ndikimit palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, shpërdorim detyre për funksionarët e lartë, kryetar bashkishe gjitha me radhë, përfitimi palishëm interesave, shkelja brazis pjesëmarrësve në tendera dhe ankande publike janë dënuar me qindra për me këtë vepër nga GKK-ja. Korrupsioni pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, korrupsioni pasiv i nëpunëzve të uaj publik, korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose zgjedhur vendor. Kjo është detyrë e gjykatës. Korrupsion aktiv i dëshmitarit, ekspertit ose përkthyesit. Korrupsion aktiv i gjyqtarit, prokurorit, funksionarëve të tjerë drejtësisë. Korrupsion aktiv i gjyqtarit ose zyrtarit të gjykatave ndërkombëtare. Korrupsion aktiv i arbitrit vendas të huaj, korrupsioni aktiv i antarëve dhe juristëve jurive gjyqësore tuaja, korrupsion pasiv i gjyqtarëve, prokurorëve, funksionarëve të tjerë të organeve drejtësisë, korrupsion pasiv i gjyqtarit ose zyrtarit të gjykatës ndërkombëtare, korrupsion pasiv i arbitrit vendas dhe të huaj, korrupsion pasiv i antarëve të jurive gjyqësore të huaja, korrupsion aktiv në zgjedhje. Përdorimi i funksionit publik për vendarin politike ose zgjedhore. Këto janë vepra, okay. Të cilët gjithë personat që janë dënuar për këto vepra, zoti Manja do të ti urdhë një vit meshkujve dhe një vit e gjysë femrave. Po më subora, nuk bëhet, pa opozitën s'bëhet. Pra me pak fjalë për ta përmbledhë gjithë këtë që ta e ndriti, pra gjithë personat e korruptuar amnistohen dhe me pak fjalë zoti Manja i thotë, ju bëfshin mirë dardhat. Po nuk do ndodhi, po nuk do ndodhi, që nuk do t'i bëjnë mirë se nuk do ndodhi, se po se votuan në opozita nuk e bëjnë. Shpresoj që kjo ishte një sinjal i qartë për majorancën, që nuk që kur qendrimet janë mbi parime dhe janë larg interesave personale të cilit do individi në opozit, besoj që majoranca do ketë jetë vështirë për të bërë të gjithë ato çka ajo mendon. Kjo ishte një sinjal i qartë dhe besoj që majoranca ka marrë mesazhin mes. Jo, dua t'ju falenderoj shumë të dyve. Sefa, shumë faleminderit edhe për serimin që na bëre. Faleminderit. Të gjithçka e kishin propozuar gjitha palët. Faleminderit Gert shumë. Mirë, ndalemi shumë shkurtë në një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë.